Kërë dhe avokati po, i zotit Nagib. Po, që ka thonë? Virtyti Ibrahim Maga ka deklaruar po, dyshimi i bazuar si pas prokurorisë është egzistimi i kontratës me kompaninë Zvicrane po, për riparimin po, e kaldajës për po, blokun po, A5. Po, kjo po, kontratë është këputur me datë 23/3/2023 nga vetë Nagib Krasniqi. Asnjë pagesë nuk është bërë. Prokuroria është e njoftuar me këtë detaj. Askush nuk ka përfituar, po, kek nuk ka patur asgjë. Si rrjedhoi lidhur me këtë çështje nuk mund të ekzistojë vepër penale. Ai thot më një rast specifik. Unë ti rendita keq ka raportuar për media. Dhe gjashtë një kontrata tenderuese me negociat dhe pa procedurë tenderuese transparente me të negociuara. A u thon aty në media shkunte që edhe autobusin e punëtorëve të Kekut Prishtinë Skënderaj ka negociuar. Do thot nuk ka transparent, nuk ka Greqia me konkurrencë. Nëse ke qito janë qeverisje e mirë që tha ky më herët urime. Edhe që ka shtrënguar prokurimin në çonse. Po, në... Se kastrati tani e nxori për qeverisjen e mirë edhe prita, në raport me Shalën edhe Gashin. Unë po, prita, mendoj që nuk është korekte me cek. Është, nuk është ka atë, është jo etike me thonë mediat. Si kur ajo fake newsat e rjetëve sociale dhe këtë këtyne që duhet me shqit produkte naturale që thonë si pas disa hullumtimeve shkencore pa dhonë, as adres, as emën, as kush. Me po mi hi aty në medjave që pi përmend. Jeni duke thonë që kastrati është duke propagandur. Jo, jam duke thonë që kastrati me intens, me intens, për dorë, kur thot mediat. Jo, me një hullumtim të thjesht. Jo, jo, jo. Republika Kosovës, zyra kryeministri, statistikat e energjisë. Parandi, qëre, statistikat e energjisë, Republika Kosovës, zyra kryeministrit. Këshyri të hyrat dhe të dalat. A kupton, ti lexoj çka thot kryeministri yt. O zotni i dashur. Jo mediat. O zotni, qëre kur thonë, konsumi total i energjisë, ta lexoj. Konsumi total i energjisë elektrike për muajin 10/10/2022, 539 GW. Kur presi prodhimin tot çurë importi i energjisë për muajin dhjetor, një ditë muaj, ishte 350 gota. Eksporti 223, 132. Po çfarë me rëndësi tani jemi duke fol për diçka tjetër, jo, jemi duke fol me çeverisje mirë, ky po të picitën mediat. Jo, çu çapo citoj, Blerim Gashi, çu çapo citoj. Media më referuat. Statistikat e energjisë, zyra kryeministrit. Bravo. Republika e Kosovës. A kupton? Kupton ti, unë me fakte. Ti flet ato. Fakte të tua janë fakte të tua. Fakte të tua energjisë. Që mos me vonë si ti, mos me avosi ti, mos me avosi ti që po du mos rej, unë e po dha mos manipulo me gjysu në vërteta. Vile zonë ato fokte, statistikat e energjisë. Vile zonë ato fokte, që është po takona zyra kryeministri, zote Kastroti, zote Kastroti, zote Kastroti, kapaciteti, kamera duke registruar, kapaciteti, statistikat e energjisë, zyra Republika Kosovës, zyra kryeministri. Këto janë statistika që ju referova për energjinë. Është hajni e mega hajni e madhe. Më vjen sa që vjen mirë. Kastrati, po drejt për agore. A ka drejt të kishor më fuq çështë si ti. Partia jote është përgjithësia kryesore që e ka menaxhuar energjinë. Statistika çyri, statistika çyri. Çyri, statistika çyri. Statistika Lipjan. Statistika çyri. Kurtit që e ka bën ai Fargabini i thu çyri. Kemi paguar rrymën jo për shkak të partisë tan, po për shkak të partisë tonë 115% më me ta pastruar si për lugun, me ta pastruar 15%. O zotni, a e kina na rrymën më të lirë në Evropë? A e kina rrymën më të lirë në Evropë? A e kina rrymën më të lirë në Evropë? Po shtë me kesh, po shtë me kesh. Qysh po shtë me kesh? Po shtë me kesh, po më varët apo kesh bëqimit apizurit? 115% tuk ashtë të rrymën. Po varët apo kesh bëqimit apizurit? Statistika dhe në gjithë, zyra kryeministrit Albin Kurti. Ça po të bëj? Ça po të kuptoj? Ça ka fortu? Po kupton se s'den se janë ambient funksional. Nuk den lexoj. Ka bë bllok me energji. O zotni, bërmë të ka bë. Për muaj dhjetor, skandoli ka bë. Për muaj dhjetor 2022. Kur kryeministri është ai yti. Si ta kanë drejtuar Zejtinin, ta kanë drejtuar Rrymën, ta kanë drejtuar Karaketi ka drejtuar. Apo Albin Kurti. Ka bë kanalizim. Ku ikja tash Zej dyti do më ik, më shpopulluk i vend. Flasim për dhjetor 2022. Po, vjetor 2022, po kryeministri si u shpo albini kryeministri e ka një smik, apo? U shpo bulluk i vanë. Me të vërtet, ato të mpingje, ato katastrofa, ato të ndera, ata njerës nëmër 3, nëmër 4, mas aty në partijës
Bastone, jo kështu me tavolinë kanë bro, e kanë fill në kek. Do më ardhë me statistika. Edhe prej ka 5 milionë në punë. Deri te tendera të sigurimit të objektit kekit, e shitjes së çmimit, e përcaktimit çmimeve në dynjë. Shitja e çmimit. Po, a pse ç'ç ky? Jo, po mulesh vet. Vjen e tën ditën me media slovene, media të statistikave, janë as hojnit. Kosova të nxjilli. Janë as jonçës. Kosova të nxjilli. Ky ç'ç Kosova të nxjilli. Nuk i ka liu që kja qeveri me shit të nxilin, e ka letë të nxilin prej servis ma shtrajt. Pak, duhet të dëgjem nga shka spatit sakt kastrati që thate. Me statistika, ku i ki statistika, ku i ki referencat? E të bo, qëfar? Referencat, statistikat, dherem, jo me tavolin zlata të. Qëfar propagandoj? Referencat, statistika. E ka në fjetur dhe ku që të krenoj. Uliki, u dosh mu pregatit se për energjia të temasët. Që që apër shkru në energjia të temasët? Me qenë zori, me qenë zori. Me qenë zori, me qenë zori, s'ka problem. Qëre, sot ko kanë disponim a ofendu edhe ky palidhje, statistikat nuk ofendojnë. Statistikat nuk ofendojnë. Statistikat nuk ofendojnë. Zoti Kastrati, sepse s'ki statistika, nuk e informata. Ti e ke apëshe aty zbraz të avelinën. Ti te zyra e kryeministrit të Republikës Kosovës dhjetor janë na shkurt. Kështu apëshe mundesh me ofendu në baza si përfaqësore sa dush përgjeshme. A ke statistikte? Ku i ke statistikat? Hyn te zyra kryeministrit të Republikës Kosovës. Kastrati, nuk kemi këtu për të ofenduar, nuk kemi këtu për të ofenduar. Nuk kemi këtu për të ofenduar. Duhet të folë me argumente. Jo kështu. Ka telefon. Kulturë debati ski. Ka zon. Energia, shije që ki nervoz. Statistika. Edhe i manipulon me gjysmën vërteta. Ja, ja, ja. Edhe i lezon ato statistika. I lezon ato statistika që shpo ki qef. Mos me hanë populli pa iri. Mos me hanë pa iri populli këtë mashtrimi. Që ko ka bo luk. Edhe po. Edhe u që Albini u që. I thati prokurorit më zga po me mares tu në agipin së jemi. Jo, jo. Për kun razi, apo. Ajo që ka thonë Albini se hodhe të jemë tjetër. Ajo është halon makisit. Ajo është halon makisit. Falinderi që ma kujtove. Lypi brenda. Lypi brenda sojt partistone. Fushot, pa pashtesh kush është blerja ma. Lypi sojt brenda partistone. Kjo është marris, është intervenimi drejtë për eksistë të mbrecist. A të një pse? Lypi partistone. Se me bomës me mbrojt kjo Martinin. Se ki shtirë me gjithë. Kjo e ki me gërshon ti se qyre kjo të regon. Fel ka i puna. Psikologia fel, zoti gjeni. Fel se. Psikologia fel. Jo, ti jo, Albini. Shkome të Albinin. Se? Po, sigurisht ta e mëronë për arsye se përshe që ju e keni të pasin qertë edhe jeni shumë hipokrita, mi ronë qofë që e nëzunë qëtë Martinin, se po folin do e nështë asemorin vesh në Kosovë, i përmenë në më thujna media slovene, se na kemë këtu ljopë gjalla e s'pe mërmi vesh që ato media slovene që i citon ti, zoti Kastrati, si zëvëndës. A ka mërë geni, nuk o geni Beogradi. A ka mërë, Slovenis është në Beogradi. Cila media, zoti Kastrati? A ka mërë geni kontrata. Qyre BBC-ja. A ka mor geni ma shumë kontrata këtu të na për energji? Ka zo? A ka mor ma shumë ma skandalit? Vete ata të dosta të që ka një mukë të në dosta dhe tu. Që janë kapot e energjis me vitet të tona. Që ka nëmën me mbijamën. Zotë i kështë ta. Po në t'i pyqë. Statistika. Këta ka në dhesh. Jo, jo zetim Berisha. Kusha të dosta. Dosta partjak. Jo, jo, me mëmën mbijamën. Ja, me Me manipulu me gjusë më vërteta, zotë i Kastrati. Nuk të bojnë dherë. Bane luftën pak madinitose. Se mbron Albin Kurti Martirin, e mbron shumësishë. Për një arsye të vetme. Se masa nena, jak mund konë Martirin. Nëse se mbron, të shes ketë dalaverë. Se kopë, se aj Martini nuk ka që pa di, nda i shpifjeve. Kush? Martini, s'ka që pa di nda i shpifjeve. Jo, jo, a është në time, zotëni. Kjo gomobi porreka. A kuptan edhe kjo antikorupcioni. Ja të jetu, dyja, a i nxarje. Po jo, pyten Slovenia. Pyten Slovenia. A i din për shka jetu. Këtu i kemi dy. Dy, dy argumentimesh. E qysha argumentimesh të kësa po vlasim direkt. Kur është në netime? E qysha vete pak. Gaz dhe Kastrat, vete pak se e kemi Berishën i cili është gazdar, veteran, ishë kërredaktori i televizionit publik. Ta një doli kjo, nuk ishte para parë, për naturisht kjo është pjesë e aktualitetit politik në vend. A ka drejt Kastrati? Apo Gashi e shala që thonë me një farë forme është pjesa e ish pushtetit, vetëm pak.